Dërmiu është në qendër të vëmendjes prestigjioze britanike Daily Express. Media britanike e krahason këtë fshat piktoresk me ishullin e njohur të Mykonosit në Greqi, por me ndryshimin e vetëm se nuk është mbi populluar nga turistët. Gazeta britanike shkruan se për më shumë komoditet, turistët mund të marrin një çadër e shezlong për të shijuar ujrat e pastër të këtij destinacioni, por ka mundësi edhe për ata që thjesht dëshirojnë të marrin një peshir e ta vendosin në breg për të marrë rrezet e diellit. Në shkrim, krahasimi me ishullin e Santorinit, sipas gazetares, nuk është pa bazë, duke qenë se shumë banorë të Dërmiut janë njohës shumë të mirë të gjuhës greke. Vlen të përmendet se një udhëtim në Dërmi është dukshëm më i përballueshëm se në pikën ikon të turizmit grek. Turistët mund të kenë mundësinë të shohin pak edhe nga arkitektura e këtij fshati të preferuar nga vendas e të huaj. Vlen të përmendet se në Dërmi ka një jetë natë të gjallë dhe të larmishme, duke ofruar shumë mundësi argëtimi për ata që kanë planifikuar të bëhen për disa ditë pjesë e këtij fshati buzëdhëtit janë. Ushqimi tradicional dhe menuja e pasur janë një arsye më shumë për të planifikuar pushimet në këtë pikë me rëndësi turistike të Shqipërisë.